Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë intervistë. Do t'jeni me mua Sebastian Zonjën dhe zotin Destan Dangëllia. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Ora News. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Ditën e sotme përshënjohet edhe 100 vjetori i lindjes zotit Sami Dangëllia, i cili ka vuajtur 43 vite heqje lirie në kushtet e komunizmit, pra ka qenë i burgosur politik. Ju jeni i afërmi i tij dhe do doja dija më shumë. Kur është burgu i parë i Zotit Dangëllia? Atëre ju falenderoj njëherë për mundësinë që më krijuate, për të thënë këtu edhe unë, përsa kam njohuri në lidhje me të lavdishmin Sami Dangëllia, se kur është burgosur ai, unë nuk isha lindur, dueshin edhe 2 vjetë, dhe deri në vitet, deri në moshën 20 vjetë, unë nuk isha dëgjuar emrin e Sami Dangëllisë. Nuk përmendej në fshat, nuk përmendej në të afërmit, por për erë të parat e gjeta në biografi në time, në vitet 65, midis burgu të babajt, që kishin babaj burg, po më shumë kishin rënduar me Sami Dangëllin. Duke e quajtur atë, të më falën një peshë të rende, një gurë të rende, për të më rënduar. Ashtu si vepruan në fakt, po unë falenderoj Zotin që ai më ka dhënë energji dhe fuqi të jashtëzakonshme për gjithë jetën time. E kuptoj. Ju e keni takuar personalisht? Po absolutisht asnjëherë. Asnjëherë personalisht. As unë, as babai. E kuptoj. Kur është burgu i parë i Zotit Dangëllia? Ai është, domethënë, ai ka qenë student në Itali. Në vitet 41, në moshën 23 vjeç. 23 vjeç. Domethënë në 42-shin, në janar 42-shit, shkoi në Itali dhe vazhdoi deri në mesin e vitit 43. Qa shkolle? Akademi Ushtarake. Dhe ka mundur të mësoj se arsyeja që e zbuan nga studimet, që kishte shkuar në Itali, për vetë faktin se bëhesh një festë në Romë dhe ishin rreshtuar për të festuar midis të tjerëve dhe 300 ushtarë akademisë shqiptare. Mbi këtyre ishte Sami Dangëllia. Sipas traditës të vendit, flamurin italian ja u çonin ushtarëve, studentëve shqiptarë për ta puthur. Dhe kështu u veprua. Kur shkoi te Sami Dangëllia, Sami Dangëllia në respekt të flamurit e preku me dorë. Nuk e puthi. Puthe i thanë. Un kam puthur flamurin shqiptar dhe nuk puth tjetër flamur. Dil në arresht. Dhe ai doli në arresht. Derisa shkuan në fund, dolën rreth 30 studentë shqiptara, akademisë. Pre ati momenti, ata u zbuën që nga Italia, erdhën në Shqipëri dhe Sami Dangëllia ju bashkangjit luftës nacional shqiptare në rallët e nacionalistëve të ballit kombëtar. Dhe gjatë luftës, gjatë kësoj kohe, montojnë një akuzë shumë të pabesueshme, shumë interesante, shumë intriguese, dhe e arrestojnë, më 8 nëndor të vitit 1924. Ende nuk u ishte çliruar tërësisht vendi, se duheshin të vinte 29-ta. Me që nuk u kishte ligje në atë kohë, me asamblenë të 20-orit 25-ti doli ajo paketat, ku do të bëhej dhe kushtetuta e parë vendit, i dënojnë. Sami u ka qenë në 26 të akuzuar dhe kishte numurin në liste, numurin 12-të. Të gjithë këta një pjesë u pushkatuan, Sami Dangëllia dhe shumë të tjerë dënuan me burgim të përjetshme. Ato 30 që ishin në Itali që u sollën në Shqipëri. Të 30 ose u pushkatuan ose u futën në burg. Nga grupi që ishin në Zotin Dangëllia. Është shumë interesante me sa kam pyetur unë se ka vite që punoj për këtë, se duhet të bëj dhe libri. Dhe rezulton që midis tyre, gjithë një simbas thënieve, rezulton që dhe Kajo Karafili ka qenë ata student. Enver Hoxha, disa ata i vravin bas shpine dhe i bërë heronjë, disa me burgim të prishëm dhe disa të tjerë i vrau dhe i ekzekutojnë ku nuk u dhije azvari. E kuptoj. Është shumë fakt interesant. Po e them, ashtu si ma kanën burime shumë konfidenciale dhe të besushme për mua. Sa herë është dënuar Zoti Dangëllia? Mbas burgimit të prishëm, tashi që mund të dënohesh me një njeri që është i dënuar me burgim të prishëm. Samiut i krijuan një loj ishtë sigurimi shtetit dhe e nëzirën e internojnë për një farkoj në gradishtë të lushnjës. Dhe kjo përkon nga vitet 54-55, kur kishtë dhe filluar një lëvizje jashtë vendit për atë që është qojtur Komitetis Shqipëris të Lirë.
I vllai Samiut, në vetë Anglia, ishte njëri potencial aty. Dhe vinte, hynte dhe delte shumë herë në Shqipëri. Për të kapur Enver Danglin, se ishi pak ashpëshëm, a ishte me Amit Matjanin, me Alushte Shanakun, Enver Danglia dhe disa të tjere, që kanë që shumë trima dhe shumë adetar dhe shumë të vendosu për të sjellë ndryshimin në Shqipëri. E a ndenjti disa vite internuar dhe ati i bini një intrigë të jashtë zakonshme. Duke futur njerëz të infiltruar aty, por dhe nga fshati tonë, për t'i siguroj një ose dy pasaporta, se ka qenë dhe me Agjime Kollin, një devolli tjetër, në Arza, që ata të lëvisnin gjojan të lirë. Me gjithatë, ata lëvizën shumë në rrugje e pa rrugje, por në fund i pritën mund në kufinë një kolicë dhe aty i kapën, i mbërthyen dhe i këthyen prapë. Është shumë, shumë interesante. Kjo gjë që nuk e di, a është figuron në arkiva, nuk, unë kam kërkuar në autoriteti apjes të dosje, po ka shumë, shumë burokraci, ka shumë vështirësi, dhe aty kam rezervat e mija. E kuptoj. Samit Anglia ka vuajtur 23 vite burg. Në qëfar moshe është ndarë nga jeta? Në moshën 67 vjetë. 67 vjeqare. Në 1987. A ke mundur të takosh bashkëvuajtës të ti dhe qëfar thonë për figurën e Zotit Anglia? Unë për e të parën me vitin 1996 kam bërë një përkujtimore me rastin e 90 vjetorit të vdekjes. Do me thënë, ajo është lëvizja ime e parë. Erdhën edhe nga Tirana, nga shoqata e burgosurve politike, po dhe aty në fshat dhe në devot, dhe bëm një përkujtimore goxha. Do me prerë të parë, aty kemi folur, aty kanë folur dhe bashkë vojësit. Do me thënë, 1996. Prej asoj kohë, deri më 2014, unë kam pjetur shumë bashkëvojtës. Dhe gjeja më interesante është se nuk kam gjetur njët që të mos përlotet për Sami Dangliut dhe të thonë fjallë jashtë zakonisht vlerësuse dhe mirënjohëse. Njëri i pazakont. Të gjithë kanë thënë të njëtin gje. Njëri i pazakont. Në aspektin që ka qenë shumë i pregatitur, ka qenë shumë uman, ka qenë shumë i dëruar dhe njëri shumë korekt me ligjë. Kemi erdhur në burthosh, jemi të dënuar dhe detyrimisht do të në nështrojmi ligjet të burgut për aq sa mund të lejoj. Do më thënë, nëse do të konstatojmë që veprojt jashtë ligjit, në atë mënyrë Samiu e gërsojt dhe bajt tigar. Ishe pa mund. Cilat ishin idealet politike të Zotit Anglia? Ai ka qenë një nacionalist, një adhëtar dhe një patriot i lindur. Dhe po të shkojmë të origina tonë, ne jemi Danglin. Dhe origine kemi në Frashëri, në Danglia e Përmetit. I pari tonë i Danglinjve ka qenë Mehmet Pashaj. A i ka qenë në Turqi, në konë që kanë qenë dhe shumë, shumë përmetarë dhe shqiptarë të tjerë në Turqi, që punonin aty, punonin për interesat e Shqipërisë, punonin për interesat e vetë, dhe që kanë bërë emër në mbrojtjen e idealeve të kombit shqiptarë. Dhe Mehmet Pashaj që i tjilë. Me që kështë dalë pension, i jepte të drejten në atë kohë Turqia, që të vini në Shqipëri, të gjenin një vend ku të uleshin dhe të kalonin pleqerinë, ashtu si dëshëronin ata. Dhe kështu ndodhi me Mehmet Pashaj. A i ka erdhur, ka kaluar në Devol, kur ka kaluar në Menkulas, është ullur aty, ka dredhur një sigare, dhe në fund, kur ka ikur, dhe arriti pleqeria, i merë 2-3 menet dhe i thot, do të shkoni aty, po ku aty? Aty pyllish vetëm, një pyllë madhështor, i është zakonshëm. Aty ku mën të lash. Dhe kjo mbeti dhe emri i Menkulasit. Kjo është dhe në arkivat në Turqi. Të mos dalim nga tema, pra ju thatë pak më herët se Zoti Samit Anglia ka qenë një humanist i madhë me bashkëvuajtësit e tjerë. Qëfar, pse në këtë përfundim, cilat janë disa ngjarje që të qojnë të kjo, të kjo përfundim? Detyrimisht, ky ishte një, nga fuqia ishte dif, nga mendimi ishte patriot dhe ish humanist, për vetë faktin se të gjithë të burgosurit që vinin dhe merë një kontakt me Samit Anglina, a u gjithë një këshëllonte, që të mos bjene pre e strukturave të fsheta, e gardianëve të burkut, në provikime, të infiltronin dhe ata të ktheshin kundër bashkëvojtësve të tyre. Dhe këtë, Samiu e bënte me shumë dashuri. Dhe kur them për humanizm, kam një detaj, më kanë treguar dhe unë e kanë fiksuar. Në qoftë se dikush, nga këta që vinin të ri, dhe kërkonte në ndi çka, jo Samiu, po në tjetëri, Samiu e ndite bisedën në të gjithë drejtimet. Dhe kur e vononin, Samiu ngrihej vetë, në majrat
të kembëve, vinte, i meshte një gotë ujë dhe ja çonte aty dhe vazhdonte përsëri bisedën. Domethënë shpirti i tij u mam, po dhe dinë dinja, një bashkëvojtës, qyri djali i ri në burg. E njoh dhe... E një dine, dinja ka thënë kështu në një takim që kemi berë. Atë që mësova për 21 ditë me Sami Danglinë, nuk e mësova për 21 vite burkë. Ishte njeri i jashtë zakonshë. Më mbajti afër, më ka folur shumë, më ka edukuar, dhe unë një pjesë të kulturës e kam prej Sami Danglisë. E ka thënë në një përkujtimore që kemi berë në 2014. Por edhe me eshtrat e ti ka një lloj drame, ka një lloj tragjedie të brendshme. Në mos gabohem, edhe eshtrat mbetën në burg pasi ky vdiq. Po ai vdiq në burg. Në, domethënë, nga Spaçi rrugtoi për në Sarandë dhe kjo për mua është pak enigmatike. Dhe gjatë rrugës ishte të onditur në autoburgun për të rrugtuar aty. Por mbi të gjitha i referojmë një dëshmie të Zja Lebenica. Zja Lebenica kishte qenë me Samiun, ato ditët të para që vajtje aty. Dhe në një moment saktuar kishte thënë, nuk di se çfarë kam. E kam në rruga, a nuk e di, a e kam në ushqimi. Dhe pati, do më thënë, disa përzirje kështu, dhe shkon një fermeri, aty i bëjnë dy gjilpera. Aty ka qenë Muhammed Kosovrasti, një dënuar, merë burgim të përjetëshëm, për marzit që kishë bere, dhe ky pikrisht merej ashtu si më kanë thënë, se kuptohet që unë nuk kam qenë aty prezent, po më kanë thënë se ai përdorte për të zhdukur njerëz që ishin shumë të vendosur nëpërmjet injektimeve. Dhe aty kishin bërë një vitamin K tregon Zja Lebenica. Po dhe fermeri kishin bërë shumë shpejt dhe ai një vitaminë dhe morën 28 asoj dite Samiu kishte mbaruar. Kur u dha fjala që ka vdekur Sami Danglia, unë jam befasuar tha. E varosën dhe me zi kanë gjetur reshta diku ku nuk u dije se ku ishin varosur. Në shëmbasi të Sarandës. Pra e varosën brenda burgut. Nuk e di saktësisht këtë, po diku në ambientet e burgut. Diku në ambientet e burgut. Sot, kur i kanë tërhequr familjarët e shtrat? Më 91-shin. Ku ka qenë dhe bashkëvojtësi sot më tregonte. Pra nuk e lejuan familjarët që ti tërhiqnin e shtrat e Zotit Danglia. Mbas 90-s kuptohet kur erdhi ndryshimi. Po para 90-s. Absolutisht nuk dinin asgjë se ku janë eshtat dhe nuk guxonte njëri që të kërkonte ti merrte eshtat se ai ishte i dënuar. Po ai do ta vonte dënimin dhe i vdekur. Se ashtu ishte ligji i kohës. Ai ishte me 25 vite burg. Ai burgun e kishte marrë 73-sin, kishte marrë dënimin e tretë me 25 vite burg. Kuptohet që ishte shumë shpejt. E kuptoj. Zoti Vestan, edhe ju keni një histori tuajën, ju tashmë po diplomoheni, pse kaq vonë po shkonit për të marrë diplomën? Un jam dangëlli. Me Samiun kemi një katragjysh të përbashkët. Ai ka qenë banush Danglia. Dhe të parit tanë dhe të parit të Sami Danglisë janë ndarë pikërisht në brezin e katërt nga Mehmet Pashaj. Por dhe babaj ka qenë burg politik. Në lidhje me Danglin të ka patur një xhelozit jashtë zakonshëm për aftësitë që kishin ata në punë apo aftësitë intelektuale dhe detyrimisht ignoranca e kohës, komunizmi, gjithë një gjuan të këta njerës. Nuk u i deshte shumë të menshur, shumë të zgjuar. Edhe pse na kishin mohuar të drejtën e arsimimit, Danglin të shqueshin për zgjuarësinë e tyre naturale. Dhe kjo ishte arsyeja që unë në vitin 1965, kur mbarova gjimnazin, me nota shumë të mira, të shkëlqyera, mua nuk më dhanë të drejtën e studimit, në 36 nxënës të gjithë shkuan, vetëm unë nuk shkova. Duke me vënë në biografi, burgun e babait, po dhe Sami Dangliu, dhe Enver Dangliu, të vllajin ati që ishte i aratisur. Pra nuk ju dhanë të drejtën e studimit? Absolutisht jo. Ju e vazhduat shkollën në demokraci, në moshë më të madhe? Jo, kjo, duhet përmendur këtu që dhe djali tim, i shumë i talentuar, në pikturë, u mundova unë të arsimoj në shkollën e mesme të pikturës, jo e jo, por dhe kur mbarovi shkollën e mesme buqësore, aty iku u shtatë dhe nuk u arsimua dot. Edhe a i mbeti pa studuar në shkollën e lartë. Vetëm për motive politike. Dhe gjëja më interesante ishte, mua ma vunë Xhaxha Sami Danglinë, dhe mbas 25 vitesh, po dhe ati ja vunë Xhaxha. Është shumë interesante. Të gjeni një mënyrë për të rënduar, për të fshirë nga faqja e dheut. Ja, kuptoj, e qartë. Ditën e sot më është mbajtur edhe pranë institutit të studimit të krimeve të komunizmit, është mbajtur edhe një përkujtimore në mënyrë përmbledhëse. Aty foli Zoti Tanush Kaso, një bashkëvuajtës, një njeri fisnik
në burgjet e komunizmit, foli Zotin e Bilçika dhe Zotin Çelo Hoxha, cila ishte fjala për mbledhëse që u tha. Unë gjithë një rastin t'i falenderoj ata, bën një punë jashtë zakonisht të mirë, dhe në kone dorë, në këte 100 vjetor të lindjes, se unë kam vojtor shumë prej 96 deri 2014, nuk u mapej në asnjë vendera. Edhe pse kam qenë themelusi i pari Partisë Demokratike në Devoz, dhe për persekucionin që kisha, dhe për kontributet, ishte shumë e vështirë. Se në ato mendimet e mija, në konkluzionat e mija, unë dalë aty, se dhe mua mi shapur një dosje, qysh në vitin 1976, kur kam vazhduar dhe një shkollë, kam vazhduar dhe shkollën e pikturës. Punoja në shne, vazhdoja dhe shkollën e pikturës, dhe bëra diplomën më të mire. Dhe po të them që këtë përkujtimore që kam bërë më 2014, ishte shumë evonuar. Prej në e gjashtë, më 2014, me ndo qarë është bërë. Ka qenë një periud e vdekur. Me gjithë që bashkë vojtësit, në përtakimet të ndryshme, e kanë kujtuar atë, e kanë përmëndo në për libra, i kanë shku, kushtuar shumë resha Samidanglisë, si mund të përmënd këtu Agima Mitin, që është një penë shumë e kujdeshme, në libri detektivi, Odiseja një detektivi, në vitin 1984, Agima Miti thotë për Samidanglinë. Në përmjet fjallës që kishte thënë një komision tre palësh, Amerikan, Angles, do me thënë Evropian, dhe përfajsusit tonë, për të pare gjendjen se si trajtojnë të burgosit politika tje. Agim Amiti thotë kështu, kur i thanë se sot Samidanglia, një devoli, ka vitin e 20 të vojtjes, ata u befasuan, nuk deshin të pranojnë. Samidanglia rojti dhe nga 20, i bëri 23 vite burki. Ka në shkrojtur dhe të tjere, mi disë këtyre, kur të kolaj përment në librin në Shqiprin burki, Agim Musa, një historian, i cili ka një kontribut të veçantë bashkë me mua, në bërjen dhe basoreliefit të Samidanglisë, ku në kanë ndihmuar Muhammed Malo, isha i Kristalit, kishte qenë 8 vite, në kanë ndihmuar ajo, po dhe shumë bashkëvojtës që kanë bërë libra, e kanë përmendur Samiu, duke i dhenë ati një vlerësim, ashtu si e ka merituar dhe kanë thënë dhe fjalët më të mira për Samidanglinë. Në qoftë se e krahasojmë me të tjerë të burgosur të ndërgjegjes në përbot, Samidanglia ndoshta mund të jetë nga të rallët që ka vuajtur 43 vite. Toje me të dojë nuk ka një të dytë. Dhe do doja ta krahasonim për shembull, ne i vejmë gjithmonë titullin Mandela i Shqipërisë. Edhe Nelson Mandela ka vuajtur edhe ai burgun e vet dhe persekucionin e vet. Në qoftë se në saj studimeve që ti ke bërë, si të rezulton vuajtja që kishin të burgosurit politik nën komunizëm në Spaq, për shembull, në Burrel apo në burgjet tjera? Këtë përgjigje do të jap më një herë. Në 2014, kur kemi bërë përtimore, ka qenë edhe Kurt Kola. Ai ka shkuar, ka vizituar burgun të Mandelës, jo Johannesburg. Kurt Kola ka qenë vetë i burgosur politik. Ka qenë vetë 28 vite. Dhe ai ka thënë fjalët, domethënë më vlerësuese, njëri i veçantë. Dhe ka vizituar burgun ku ka qenë Zoti Nelson Mandela. Ka vizituar me ndihmën të Leka Zogut. Kanë shkuar aty. Dhe janë befasuar, tha. Dhe bën një krasim Kurt Kola. Pishina atje ishte këtu aty më tani. Biblioteka ishte po dhe kaq e madhe dhe biblioteka. Në kushte jashtë zakonisht luksoze. Ai ishte burgu i Mandelës dhe i gjithë dënimi përmblidhej në 17 vjet të Kurtit. 17 vjet ka bërë, Samidanglia, në kushtet meri. Në kushtet meri, mbijetoj 23 vite. Ajo të regon fuqinë prej difi, idealin e ti të mathë, ideali e kam bajtur gjallë. A i priste dita ditës të vinte ndryshimi. Se kishte studuar dhe në shkollën italiane kur ishte, po dhe Samiu priti dhe përcoli shumë intelektuale, potenciale, shqiptare, nacionaliste, të cilet kishin me të arsimuar në perëndim, dhe Samiu, ata i dëgjonte me shumë vëmendje, ishte dhe prej natyre njeri i lindur i tillë, që kishte mësuar në mënyrë autodidakte, shumë dhe ishte shumë i përgatitur. E qartë. Zoti Vestan, ishte kënaqësi që të kisha në studion e Ora Newsit. Falenderoj shumë.